Shikuesa ABS News, ju përshëndes, to kam sërish bashkë edhe në edicionin e mesditës, se nisi me njerë me një lajm të fundit. Aksident i rënd në aksin Lezhë-Shkodër, ku përplasen 3 automjete, këto janë edhe pamjet që janë marrë në momentet e para pas kësaj ngjarje të rënd. Aksidenti ka ndodhur në Lezhë-Shkodër, pra në këtë aks rrugor pranë fshatit Kakariq. Sipas informacioneve paraprake, 3 automjete janë përplasur mes tyre, duke shkaktuar dëme të konsiderueshme. Raportohet se si pasojë e aksidentit një person ka mbetur i plagosur rënd, nuk e di nëse është pikërisht ai momenti teksa shohim edhe personat të grumbulluar të paktën në anë të rrugës. Ende nuk dihen shkaqet e sakta të ngjarjes, ndërsa policia është nisur drejt vendit ku ndodhi ky aksident për të kryer hetime dhe për të zbardhur rrethanat e aksidentit. Departamenti i Shtetit i periudhës së re Trump ka dhënë për herë të parë sinjale se si do të sillet me non grata. Sekretari Marco Rubio ka reaguar ashpër kundër kreut të Republikës Serbska Milorad Dodik, duke e akuzuar se po nxit tension të ri në Bosnjë-Hercegovinë. Deklarata e Rubios është vazhdimi i qëndrimit të pararendësit të tij Blinken ndaj Dodik, i shpallur non grata pothuajse në të njëjtën kohë me Sali Berishën. Politikanët e shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Ballkan kanë marrë një shuplag nga administrata e re e Trump. Sekretari Amerikan i Shtetit, Marco Rubio, akuzoi presidentin serb të Bosnjë-Hercegovinës, Milorad Dodik, se me veprimet e tij po destabilizon vendin. Qeveria jonë u bën thirrje liderëve politik në Bosnjë-Hercegovinë për t'u angazhuar në dialog konstruktiv dhe të përgjithshëm. Ne u bëjmë thirrje partnerëve tanë në rajon të bashkohen me ne për ta kundërshtuar këtë sjellje të rrezikshme dhe përshkallëzuese. Dodik, i cili disa muaj më parë festoi ardhjen e Trump në pushtet, e kuptoi mesazhin dhe akuzoi për herë të parë administratën e re. Ai gabon kur e thot këtë. Do t'ishte mirë të lexonte se çfarë po ndodh këtu dhe jo thjesht të pranoj narrativat e reme të krijuara nga administrata e Biden. Njëjtë si Dodik, edhe Sali Berisha është non grata në Ballkan nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Madje ashtu si lideri serb në Bosnjë-Hercegovinë, prej 5 muajsh feston fitoren e Trump në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke premtuar se do të bëhet si ai në Shqipëri. Eksponentë afër Berishës kanë paralajmëruar gjithashtu heqjen e non gratës nga Trump. Ashtu si Dodik, edhe doktori ka sulmuar më herët Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mbetet të shihet, a do e sulmoj edhe Trumpin nëse nuk i plotëson dëshirën. Berisha do të shkojë në bankën e të akuzuarve për vrasjen e Kosta Trebickës. Familjarët e biznesmenit do të padisin doktorin Shkëlzenin dhe Agron Kuliçin. Në ABS News, avokati Idajet Beqiri tregoi letrën që i ka ardhur nga motra e një prej dëshmitarëve të ngjarjeve në Gërdec, ku e akuzon Berishën për vrasjen e Trebickës. Berisha do të ketë probleme gjithashtu edhe për pagesat e majme ndaj konsulentit amerikan. Avokati tha se Berisha ka paguar $50 milion, 48 prej tyre ja dha në dorë. Familjarët e Kosta Trebickës, një nga dëshmimtarët e ngjarjeve në Gërdec, do të ngrenë padi penale për vrasje ndaj Shkëlzen Berishës, Sali Berishës dhe Agron Kuliçit, pasi ndjerin nuk ka humbur jetën në aksident. Kështu tha në ABS News avokati Idajet Beqiri. Do të ngrej padi penale për vrasje në rrethana të cilësuara të vllajt saj, motra do ta ngreri. Ndaj Sali Berishës, ndaj Shkëlzen Berishës, ndaj Agron Kuliçit edhe organizatës tyre kriminale që ekzekutuan Kosta Trebickën. Dhe ajo është e gatshme dhe ka thënë që kemi kërkuar prej kohësh që të bëhet autopsia e vllajit, po vetëm të dali kush e qelloi atë në ball. Thirrjet e Berishës që fëmijët të braktisin shkollat, por edhe protesta e thirrur nga ai për mbylljen e platformës TikTok, janë një presion që doktori po i bën drejtësisë për të mos hetuar dosjet e nxehta si shpërthimi në Gërdec, ku ai dhe familjarët e tij janë të përfshirë. Avokati tha gjithashtu se edhe konsulenti amerikan Lachivita për fushatën zgjedhore të Berishës do të ketë probleme me drejtësim pasi ka një kontratë zyrtare me Berishën $2 milion, ndërsa në dorë ka marrë edhe $48 milion të tjera, para që nuk janë deklaruar dhe nuk dihen se çfarë burimi kanë. Do të dëgjoni shumë shpejt që Lachivita deri në prill do ketë frymë në Shqipëri, por pas prillit Lachivita do përgjigjet atje në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për një krim shumë të rëndë, për një korrupsion jashtëzakonisht të rëndë, për para të pista që mori nga Shqipëria, sepse kontratën e ka bërë vetëm për $2 milion, ku
kurse ka marrë në dorë, në xhaket, 48 milion dollar. Ka marrë në Sali Berisha. Janë lekët e Shqipërisë dhe të shqiptarëve, janë gjaku jonë. Edhe pse Berisha tha se paratë e tij janë të kristalta, akoma nuk ka një deklarat publike apo të dorëzuar në institucionet përkatëse një kopje e kontratës që ai ka me Laçivitën. Por nëse paratë e tij janë të pastra dhe nëse shuma e kontratës me Laçivitën shkon në miliona dollar, a justifikon Partia Demokratike deklarimin në Komisionin Qendror Zgjedhor kurdo që ai mund të bëhet, dhe nëse SPAK akoma nuk ka filluar një hetim për këtë, a janë këto deklarata publike, indicje që SPAK ta bëjë një gjë të tillë? Sali Berisha, kryeministri që shiti detin shqiptar Greqis, ka zgjedhur mediat e Athinës për të bërë indirekt thirrje saj për të penguar procesin e integrimit të Shqipërisë. Berisha përshkruan në vendin tonë thuajse si një diktaturë afrikane dhe thotë se Shqipëria nuk e meriton të jetë anëtare e Bashkimit Evropian. Sulmi i ulët i kryeut Partisë Demokratike vjen në momentin më të mirë të Shqipërisë në raport me Brukselin, fal edhe një momenti të shkëlqyer të raporteve mes Shqipërisë dhe Greqisë. Kur në ndajnë vetëm pak javë nga mbajtja e konferencës së 4 ndërqeveritare me Bashkimin Evropian, Sali Berisha përdor si platformë mediat greke për të kundërshtuar antarësimin e Shqipërisë në familjen europiane. Në mënyrë absolute, Shqipëria nuk plotëson asnjë kriter përveç pozicionit gjeostrategjik për të cilin unë mbështes procesin, por kriteret. Edhe pse Berisha thotë se nuk është plotësuar asnjë kriter në procesin e integrimit, vetëm vitin e kaluar, Shqipëria hapi negociatat për grup kapitujin e themeloreve dhe marrëdhënieve me jashtë, ndërsa në fund të muajit mars do të çelen grup kapitujt e tregut të brendshëm dhe konkurrueshmëria e rritja gjithëpërfshirëse. Nga ana tjetër, Berisha nuk heq dorë as nga çështja e detit. Edhe pse ishte gjykata kushtetuese, ajo e cila me një votim 9-0 e shpalli nul marrëveshjen e firmosur nga Basha dhe Bakojani, kryedemokrati bën përgjegjës Edi Ramën, për të cilin tha se ka mbajtur pezull kufin detar. Kishim rënë dakord me qeverinë e qendrës së djathtë dhe qendrës së majtë të Greqisë që të shkonim në Hag. Edi Rama hoqi dorë nga kjo dakordsi dhe deklaroi se do të bëjë një marrëveshje më të mirë. Negocioi 2-3 vjet dhe kur erdhi problemi për të firmosur marrëveshjen, Edi Rama tha se nuk e firmoste dot për arsye se ekziston vendimi i gjykatës kushtetuese. Ndryshe nga sa deklaron Berisha, qeveritë e Tiranës dhe Athinës kanë zhvilluar një sër negociatash për çështjen e detit, ku ka edhe një pakt mes Ramës dhe Mitsotakis për ta çuar në gjykatën ndërkombëtare. Mbledhja jo formale dy ditore e Partisë Socialiste me të zgjedhurit vendor, qendror, qeverinë dhe drejtues politik hedh pikat finale të përgatitjes së mazhorancës për zgjedhjet e 11 majit. Selia Rozë pritet të finalizojë listat e kandidatëve dhe programin elektoral me fokus antarësimin e plotë të Shqipërisë në mandatin e ardhshëm. Fokusi politik i Ramës duket kontrasti mes socialistëve dhe Kërnetës, një referencë ndaj Sali Berishës. Kjo duket se do të jetë edhe parulla elektorale e socialistëve. Për të dytën ditë radhazi, kryeministri Edi Rama mblodhi ministrat dhe drejtuesit politik të qarqeve në një takim informal në Pallatin e Brigadave. Në fokus të diskutimeve ishte programi Partisë Socialiste për zgjedhjet parlamentare të 11 majit. Ministrat kanë bërë një analizë të detajuar të projekteve dhe interesimeve të kryera duke shpalosur në këtë mënyrë edhe objektivat për mandatin e 4 të qeverisës. Drejtuesit politik të qarqeve kanë tashmë listat paraprake të kandidatëve të cilat do të diskutojnë në takime të veçanta me kryeministrin Edi Rama, duke nisur nga e diela deri të mërkurën, kur është edhe afati përfundimtar për dorëzimin e listave. Për të përmbushur objektivin prej 84 mandatesh, e gjithë retorika elektorale e socialistëve pritet të ndërtohet mbi tokë fjalshin, me ne në Bashkimin Evropian, me bufin në kënet, pasi edhe më herët Rama ka thënë se mandatin e 4 e kërkon për të ulur Shqipërinë në tryezën e Bashkimit Evropian si anëtare me të drejta të plota. Në filtr do të kalojë edhe diaspora. Të hënën në Selin Roz, kryeministri Rama do të mbledh bordin e diasporës për të përcaktuar edhe detajet e fushatës elektorale me emigrantët. Vetë kryesocialisti Edi Rama ka shprehur ambicien për afro 1 milion vota, tani që në zgjedhje do të marrin pjesë edhe shtetasit që jetojnë jashtë Shqipërisë. Referuar të dhënave zyrtare, peshën më të madhe vota e diasporës do e ketë në qarkun e Tiranës dhe Fierit. Megjithatë që prej paraditës së sotme kryeministri Edi Rama ka vijuar me takimet me drejtues politik socialist, sigurisht në kuadër të zgjedhjeve të 11 majit, takimet të cilat po zhvillohen në vilën 31 në kryeqytet. Ne do të jemi sërish edhe në këtë edicion me kolegun Andon Kello për mësuar se si po vijojnë këto takime. Andon.
Andon, Po të atëherë, përshëndes. krye socialisti Edi Më thuaj. Rama. Po, ju dëgjoj. Atëherë, do të pyesja në fakt se me cilin prej drejtuesve politikë është duke zhvilluar në këto momente takime dhe kush ka zhvilluar më herët. Duke qenë se janë takime që po zhvillohen personalisht, individualisht me kryeministrin dhe jo mbledhje në grup. Atëherë, krye socialisti Edi Rama ka përfunduar pjesën e parë të takimeve konsultative me gjysmën e drejtuesve politik të qarqeve në të gjithë Shqipërinë. Mund të konfirmoj se me 5 drejtues politik ai ka përfunduar takimet. I pari ka qenë Blendi Klosi, më pas Mirela Kumbaro, Bledi Çuçi, Ulsi Manja, Emirjana Sako dhe Benet Beci, ndërsa sapo ka hyrë i shtati Niko Peleshi, drejtuesi politik i qarkut të Korçës. Është një agjendë e ngjeshur sot e kryesocialistit Edi Rama, do të vijojë deri në orën 18 të pasdites tu në ish vilën qeveritare 30 në ish blok për të takuar se cilin prej drejtuesve politik të qarqeve. Kujtojmë këtu se kanë mbetur ende qarqe kryesore si Tirana apo Elbasani, për të cilat do të diskutoj gjithashtu kryeministri Edi Rama, emër për emër listën e kandidatëve për deputet, por sigurisht mbledhjet janë hermetike dhe do të vijojnë edhe të hënën edhe të martën, pasi lista përfundimtare do të miratohet ditën e mërkurë në një mbledhje të kryesisë së Partisë Socialiste. Pra, kryesocialisti Edi Rama po konsultohet me çdo drejtues politik për propozimet që këta të fundit po sjellin për emrat për listën e kandidatëve për deputet. Pritet të vinë në vilën 30 edhe drejtues të tjerë politik. Kanë mbetur ata të Tiranës, pra Elisa Spiropali me Ogerta Manasiliun, Elbasani, Arbiat Mazniku, Kuksi, Eduard Shalsi, apo edhe qarqe të tjera, të cilët po ashtu Ervin Demo i Beratit, të cilët do të sjellin po ashtu emrat, por sigurisht edhe këta emra do të mbeten vetëm në kuadër konsultimi, pasi vullën e fundit do e jap vetë kryeministri Edi Rama, kryesocialisti, në mbledhjen e kryesisë së datës 12 mars, e cila është edhe data përfundimtare, afati përfundimtar për dorëzimin e 186 emrave si kandidat në listën për deputet në zgjedhjet e 11 majit në logon dhe vullën e Partisë Socialiste. Ndërkaq të drejtuesit cilët kanë zhvilluar dhe kanë përfunduar takimin me zotin Rama, janë prononcuar, kanë deklaruar diçka pas këtij takimi apo gjithçka është e fshetë? Nuk ka patur asnjë prononcim, pasi takimet janë kokë më kokë me kryesocialistin Edi Rama, ata vetëm kanë shkuar për ta takuar dhe më pas janë larguar me njëherë, ka patur edhe takime të shkurtra si ajo me Blendi Klosin apo Kumbaron, por ata janë larguar më pas dhe nuk kanë patur asnjë prononcim për shkak se ata do të rikthehen sërish në ditët në vijim të hënën dhe të martën, sërish në takime kokë më kokë me kryesocialistin Edi Rama për t'u rikthyer sërish diskutimeve për emrat e kandidatëve për deputet, të cilët po filtrohen një nga një të gjithë, qoftë nga kryesocialisti Rama, qoftë nga ata vetë si drejtues politik, por do të filtrohen edhe nga vetë kryesia e Partisë Socialiste. E kuptoj, Andon, faleminderit për këtë raportim. Albin Kurti kërkon përsëritjen e votimit të diasporës, edhe pse vetë vendosje ka marrë mbi gjysmën e votave të zgjedhësve nga jashtë vendit, akuzon LDK-n se ka gisht në manipulim të këtij votimi. Në vështirësi për të krijuar qeverinë e re, Kurti duket se po kërkon të shtyjë certifikimin e rezultatit të zgjedhjeve të nëntëshkurtit, pas të cilit nisi afati për formimin e qeverisë së re. Lëvizja vetëvendosje ka kërkuar shfuqizimin e rezultatit dhe përsëritjen e votimit të diasporës përmes postës për zgjedhjet parlamentare. Partia e Albin Kurtit ka paraqitur një ankesë në panelin për ankesa të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, duke pretenduar për manipulim të votave me postë, edhe pse ka marrë shumicën e këtyre votave të ardhura nga jashtë Kosovës me një rezultat mbi 51%. Sipas vetëvendosjes, manipulimi i votave të diasporës është bërë në koordinim dhe bashkëveprim me deputetët e Lidhjes Demokratike të Kosovës, parti që nga diaspora kosovare u rendit e dyta me 30.5% të votave. Përsëritja e votimit nga diaspora, sipas analistëve, do të vononte certifikimin e rezultatit zyrtar të zgjedhjeve të nëntëshkurtit në Kosovë. Numërimi të gjitha votave përfundoi në 5 mars, gati një muaj pas datës së zgjedhjeve, dhe shpallja e rezultatit zyrtarish pritet në mes të këtij muaji.
Pas këtij momenti fillon afati që kushtetuta i jep partisë fituese vetëvendosjes për të formuar qeverinë. Por pavarësisht deklaratave se do ta bëjë qeverinë në mënyrë të pavarur, kryeministri në detyrë Kurti duhet të ketë përpara një mision të vështirë, në mos të pamundur, dhe në përfundim të afatit një mujor në rast dështimi, e drejta e formimit të qeverisë së Kosovës i kalon partive opozitare. Ndaj, është në interesin e Kurtit të shtyjë sa të mundet shpalljen e rezultatit zyrtar për të mbajtur në këmbë qeverinë e tij që ka përfunduar tashmë mandatin. Pranvera ka sjellë turistë shumë në Saran, të rinj nga Europa dhe vende të ndryshme të botës vizitojnë Bregdetin shqiptar, ata shprehen të kënaqur me ushqimin, ndërsa thonë se Shqipërinë e kanë parë në rrjetet sociale dhe e kanë zgjedhur për të pushuar. Saranda është në përgatitjet e fundit përpara çeljes së sezonit turistik, ndërsa nga dita në ditë po rritet numri i vizitorëve të huaj. Me ardhjen e pranverës po shtohet numri i turistëve të huaj në Sarandë. Të rinj nga Europa dhe jo vetëm po zgjedhin gjithnjë më shumë Bregdetin e jugut shqiptar për të pushuar. Peizazhin e bukur natyror si dhe ushqimin përmendin ndër faktorët kryesor, sepse ata zgjedhin Shqipërinë për t'u shplodhur. Olga dhe Viktoria, dy të reja polake, e pan Sarandën në internet dhe u dashuruan menjëherë me të. Okay, we are from Poland. My name is Jemi nga Olga. Polonia, unë jam Olga dhe kjo është shoqja ime Viktoria. Kemi ardhur në Sarandë sepse këtu ka pamje të bukura, temperatura të mira dhe duam të kalojmë kohë në këtë pamje të mrekullueshme. Pëlqyen më së shumti qytetin, plazhin dhe natyrën, edhe ushqimi është i shijshëm dhe i lirë. Në këtë kohë çdo gjë është më e lirë se sa në sezon dhe mund të ushqehesh shëndetshëm dhe mirë, më lirë se sa në Itali për shembull, ose edhe se në Poloni. Ndonëse është fillimi i marsit, për turistët është mjaftueshëm ngrohtë, sa për të shijuar ujin e kristal të detit. Jam Kuba, unë dua të lahem në det kudo ku shkoj dhe sot është temperaturë e mirë, kështu që do të shijoj detin tuaj. Ti hëngrën pizza shumë të mira këtu, por mendoj se çmimet mund të jenë edhe më të lira. Do të qëndrojmë 4 ditë sepse do të kthehemi në Tiranë, sepse kemi shtëpi atje. Deri tani kam kujtime të mrekullueshme për këtë vend. Industria e turizmit në Sarandë është në përgatitjet e fundit përpara çeljes së sezonit turistik, ndërsa prezenca e turistëve nga të gjitha grup moshat ka vazhduar të ndihet. Ishte gjithçka e përgatitur edhe për këtë edicion informativ. Ju kujtoj të klikoni në webin tonë abc.news.al për tjera zhvillime. Në radio mund të ndiqni në frekuencat 105 FM. Kolegu Nertan Prifti vjen pas pak, qëndroni me ABC.